And song of the year, Ash. Bon Bon! Te përmir. Për gëzoj ty, edhe motrën tonë Joren, për ne organizem kaq më dhështor. Përshëndes Top Channel-in, Top Media, kjo është e jamja po. Faleminderit shumë. I falenderoj familjen tamë, menagjerin tamë, Faton Shoshin, këtë bashkëpunëtorët e mi, Big Bangin, që e ka realizu muzikën, edhe producenta tjerë pjesë mërës, Kriketu dhe Toton. Faleminderit Intermedion për spotin, këtë bashkëpunëtorët e mi që ka shumë është lista te për e gjohet. Mbi të gjitha edhe kryesorja për mu që mbën me qenë këtu ku jam, jam fansat e mi Najsera. I love them forever. Faleminderit shumë. Faleminderit ty, Era Istrefi, e cila sapo u nda me një kupë